Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e ka transmetuar Imam Tirmidhiu në Sunenin e tij ka treguar dhe është betuar ku thotë Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë thalathun aqsimu alaihin për tri gjëra unë ju betohem ju dhe fillon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjën e parë të cilën përmend për tyre tri gjërave ma naqasa malu min sadaka kurse si sa dhe kaja dhe lëmosha nuk mund të paksoj pasurin. Ndima që i jep tjetrit, qofta jo me ushim, qofta jo në nevojën e ati që ka, mos kujto vlajnë deruar se ajo mund të paksoj pasurin tënde dhe mos pretendo dhe mos mendo se ajo do jetë shkak që ti të bëhë është nesër i vafer. Për kundrazi, ajo lëmosh është shkak që Allahu Azogjel të zbresi mbi pasurin tënde bereqetin e ti është shkak që Allahu Azza wa Jell të fali gabimet dhe të mëshiroj me mëshirën e ti. Pegamberi sallallahu aleyhi wa sallam për të nëzitur për dhenjën e lëmoshës dhe sadakas dhe për të ndimuar të tjerët ka përmendur në hadithin e ti dhe ka thënë se sadakaja lëmosha është shkak që personi të fshi gabimet e ti thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam es-sawmu junna wasadaqatu tudfi'u khati'a kema jutë fi unë ma unë narë, thot pe jam bjeri sallallahu aleyhi vësallem, argjerimi është mbroj për besimtarin, e mbron atë nga të këshia, si dhe lëmosha, lëmosha e shua nga bimin dhe e shluen atë, ashtu si që uj e shua në zjarin. është pyëtur pe jam bjeri sallallahu aleyhi o i dërguar e Allahu cili për njerëzve i dashur të ka Allahu azogjel, u e ejul a amali e habu ila Allah, dhe cila prej punëve është më e dashur të këpëjambiri sallallahu aleyhi wa Ka thëmë pejambiri sallallahu aleyhi wa e habbu nasi ila Allahi anfa'uhum. Personi cili është më i dashur të këllahu aze o gjelë, është aji personi cili është më i dobishëm për njerëzit. Nëse dëshiron të jesh prej personave që Allahu Azogel i donë mëse shumëti, atë herë të regohu me i dobishëm për njerëzit. Si gjithashtu thot pe janë beri sënë Allahu aleyhi vë u ahabbu a'mali ila Allahi, sururun të dhkiluhu ala kalbi e khike muslim, dhe puna, vepra më e dashur të kallahu azo gjel, është që ti ta bërë zemër në vlajt të në musliman të gëzohet. ta bërë zemër në vlajt musliman të gëzohet, është prej veprave më të dashur të kallahu azo gjel. E u të të raudu hujuan, thot pe janë beri sënë aleyhi vë më pasë, ose t t ti largosh atit urin prej barkut të ti. Ti largosh atit urin është prej gjërave që Allahu Azogel e donë mëse shumëti, a o të këshifu anhu kurbeten, a o të dëfau anhu dejnen, ose ti largosh atit një halë. Të mundohesh ti largosh atit halin apo barën që i karën ati, është prej veprave me të dashur e të kallahu azogjel, dhe kjo vepr bëhet me e dashur në muaj në Ramazanit në muajnë e mëshirës, në muajnë e solidaritetit mes njerëzve, në mënyrë që të përhapet e mirë atë njerëzit, në mënyrë që të largohet vaferia nga shoqëria në të cilën ti, në të cilën ne jetëm. Ndaj pegamberi sallallahu aleyhi vësallem, i kanë zitu shokët e ti që të jenë të parët të cilën garojnë, dhe Allahu azzë o gjelë ka të reguar se të dëvoshmit me të cilët në shpërgatitu për ta gjeneti janë ata të cilët i japim për lëmoshës i ndimën njerëzit atë herë kur janë në mirësi në mirësi që Allahu Azogjel u ka dhënë atyre dhe atë herë kur ato janë në vështisi për vetën tyre. shpesëm që Allahu Azogjel këtë muaj të mëshirës dhe të bereqetit të na mundësoj që ta kalojmë atë me sa më shumë mirësi nda njerëzve dhe me sa më shumë kontribut që të bëjmë ndaj të tjerëve. Allahu ju shpërbleft. Wa aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum.